Situata në nënshkodër vijon të jetë shumë e rëndë. Vetëm këtë të diel janë evakuar rreth 60 persona. Ndërsa bashkia e Shkodrës vijon të ripërsërit kërkesën e saj për sjelljen e gjendjes së emergjencës. Si pas bashkisë së Shkodrës, situata në Shkodrë vazhdon të jetë rëndë. Gjithse janë 4.555 hektar tokë të përmbytura dhe rreth 350 shtëpi të rrethuara nga uji. Evakuimi banorve ka vazhduar dhe vetëm para ditën e kësaj të diele nga banesat me ujë rreth 60 persona. Kjo bashki ka ripërsëritur kërkesën e saj për shpalljen e emergjencës civile në një pjesë të territorit. Ndërkohë nga Ministria e Mbrojtjes u njoftua se në zonë janë angazhuar 148 forca, 27 mjete, 6 motobarka dhe 2 pompa thithse që po veprojnë Obot, Dajç, Velipoj, Belaj, Rush, Bushat. Janë transportuar 87 banor, janë shpërndar 1500 kg ushqime, 31500 litra ujë pishëm, 400 kg koncentrat. Ndërkohë që vazhdon largimi ujit nga banesat dhe objektet e rëndësishme me pompa thithse. Në zonë ka shkuar sot edhe Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka dhe Zëvendës Kryeministria Senita Mesi. Për Gjaçkën situata ka nisur të përmirësohet kurse Zëvendës Kryeministria Mesi tha se pas kësaj përmbytje do të bëhet një zgjidhje afatgjatë.